Partitë serbe të cilët përbëjnë koalicionin qeverisës në pushtetin lokal Bujanocit janë të privilegjuara, më shumë se ç'duhet. Këtë e kemi dëgjuar shpesh nga opozita e cila ka kritikuar se pala serbe është përfituese më e madhe në krahasim me proporcionalitetin e popullatës, por një gjë të tillë për herë të parë dëgjojmë edhe nga Lëvizja Progresit Demokratik, partneri i koalicionit qeverisës në komunën e Bujanocit. Partitë serbe të cilat përbëjnë koalicionin qeverisës në pushtetin lokal Bujanocit janë privilegjuara më shumë se ç'duhet. Këtë e kemi dëgjuar shpesh nga opozita e cila ka kritikuar se pala serbe është përfituese më e madhe në krahasim me proporcionalitetin e popullatës, por një gjë të tillë për herë të parë dëgjojmë nga LPD, partneri i koalicionit qeverisës në komunën e Bujanocit. Shqipri Musliu në një deklaratë dhënë Preshova Komi, ndër të tjerësh ka thënë se nëse mvaret nga LPD dhe subjekti ynë, është ai i cili përcakton koalicionin. Subjektet serbe mund të jenë koalicion, por jo të jenë faktor vendimarrës dhe të jemi të varur nga pushteti lokal prej serbëve. Do të jemi sikurse në vitin 2008, vetëm formalisht që nuk kuptojnë se në një asnjë drejtorat apo resurs në komunën tonë të mos ketë privilegj pala serbe, sepse kjo është dëshira jonë dhe kjo duhet jetë dëshirë e çdo qytetari të Kosovës lindore që në Bujanos të udhëheqin vetëm ne shqiptarët, ka thënë Musliu. Ai gjithashtu ka potencuar se realisht në pushtetin lokal serbët kanë privilegje dhe kjo po i mban që nga marrëveshja politike për ndarje proporcionale nga viti 2012 deri më sot, që po vazhdon i njëjti avaz duke patur privilegje. I pari LPD-s porosi që në të ardhmen të gjithë liderët jenë unik dhe të marrin vendime për shqiptarët, sepse çdo ditë më shumë ky vend po zbrapset.